Artisti Mati Skenës dhe filmit shqiptar Sandër Proshi vdiq me rrethanat paqarta 25 mars 1985. Ishte 65 vjeçar, në kulmin e fuqisë intelektuale dhe mjeshtrisë artistike. Ai ka krijuar mbi 85 role në skenë dhe interpretoi në rreth 30 filma. Të dhënat dhe të pathënat kishin një mjegullaj të paspjegueshme. Veprat e tij individuale janë rolet e papërsritshme, të cilat çuditërisht janë bërë objekt gjykimi e vlerësimi nga kritikë të artit. Vdekja e tij e papritur në shoqëzgjirim ka lënë pas shumë enigma. Çfarë ndodhi? Cila është e vërteta? As karakteri dhe as kaltodri të udhë e shkronjave, i Sefedinit e General Gramofoni, i Ismail Kemalit të nëntori dytë, nuk e sfiduan heshtje në gurzezë për ta njohur të vërtetën. Ata i dinin nuk flisnin, të tjerët bënin përpjekje ta dinin vërtet në asaj heshtjeje, fund marsje për gjatë prillit të vitit 1985. Të tretët, ata të mesit edhe flisnin vjedhrozi për ta mbajtur gjithë një enigmë personalitet në ti prej kryuesi. Është e natyrshme që çdo emër të madh ta shoqërojnë legenda. Vdiq, u vetvrapu e vran. Kjo ka qenë tema me diskutuar, qysh kur regjizori Muharrem Fejzo votoi një libër për aktorët shqiptar dhe ka përshkruar atë ditë kur aktori Sandër Proshi vdiq në shoqërimin e filmit me regjinë e tij, duke lënë megjithatë dyshim çështjen e vdekjes. Xhiroi filmi pranverë hidhur. Mos vall artistin e madh e vrau e pa thëna, ai kishte studiuar në Austri. Kishte përjetuar lirinë dhe magjinë e sallave ku aktoron artistë famshëm europian dhe atje jetohej ndryshe, krejt ndryshe. Këtu s'mund ta pjegojmë sepse prangat qëndronin pas derës. Do me thënë se Sandër Proshi e vrau ajo plaga, ai vulkani që kishte brenda, që nuk mundi dot ta shpreh, e mbyti e pa thëna. Ai kishte një ndjeshmëri shumë të madhe, por kishte edhe një fobi shumë të madhe, ndaj edhe Sandri asnjëherë nuk mori rol negativ. Edhe te fjet që priten, ai ka rol në i profesori, të cilin e masakrojnë fashistët. Pra, këto gjëra i realizoi atje, me gjithë se ishte duar lidhur. Ai aktori me shpatullat e gjëra, me i balë të lartë të rruda fisnike, mundohej nga kaq shumë të pathëna, që nga rroga e vogël që nuk i dilte për të mbajtur dy djemtë e tij në shkollë, te frika e tjenit i përgjuar në çdo kohë. Moshe e tij e kaluar, shikonja në fytyrën e tij atë kënaqësinë që ai po sakrifikonte diçka. Do me thënë, ishte jo roli, por ishte aktori vetë që po e përjetonte një moment të tillë sakrifice për të mirën e Adheut. Unë do ju sjell mendimet e djalit të tij, Aristidh Proshi, publikuar te shqiptarja.com. Bujuni kurrështar dhe dëgjoj. Varianti zyrtar është që urzua nga shkallët, por mund të ketë qenë edhe vetvrasje, sepse një gjendje depresioni kishte kaluar në vitet e fundit të jetës. Pak është folur për këtë pjesë të vështirë të jetës së tij. Babai im ka qenë vëllëhe nga jati. Më duket se kanë ardhur nga Voskopoja në Tiranë. Gjyshi ka qenë këpucar, zanatçi, por nuk ishte një temë që flitej shpesh në shtëpi për origjinën tonë. Nga jeti, nga vjen, nga kemi ardhur, gjëra të tilla. Profesioni familjar ka qenë stomatologjia. Vëllai i madh i babait ishte stomatolog. Babai pati studiuar në Universitetin e Vjenës 2 vjet për mjekësi të përgjithshme dhe nuk e ka përfunduar. Nuk e di për çfarë arsye, por më duket se për arsye të pagesës, sepse ishte me pagesë shkolla. Me që kishte marrë një hurim mjekësore, ai ka punuar në klinikën e të vllajit si asistent. I mat ka studiuar edhe për violin dhe ishte shumë i talentuar. Në dy konkurse që bëheshin atë kohë ka dalë fitues dhe i jepte një instrument violin e dhurat. Kemi pasur në shtëpi dy violina të tia që ishin trofe të këtyre konkurseve dhe qëndronin varur në mur. Ky hyrin gjimnaz aty ku sot është Kemal Stafa, ai luante edhe në teatr. Shumë pasione ka pasur. Ndërsa në kinema ju kthye pas 2 viteve të studimeve në Vjenë, nuk i ka mbaruar dhe ka ardhur në Tiranë më 11 janar të vitit 46. Ëma, as pasia ishte ortodokse nga Shkodra dhe baba im ka lindur në Shkodër në vitin 1920. Prindrit e tij jetonin në Tiranë, por kur nëna Shtatzan me të shkoi te prindrit e lindi atje, duhet këtë qenë lindje parakoshme për shkak të një udhëtimit vështirë me kuaj siç ishte në atë kohë. Kështu që Sandër Proshi ishte regjistruar në Shkodër në kishën ortodokse, atje ku lindi. Pas 6 muajsh ai ka ardhur së bashku me nënën në Tiranë. Babai nuk fliste shumë për jetën e tij. Pas i vdiq shumë gjëra i ka marrë me vete. Xhaxhai më tregonte se babai e kishte pasion kineman që fëmijë. Në vitet 20-30 kishte filma interesant në kinema, nga bota, dhe babai e kishte aq pasion sa i mblidhte koleksion në negativët e filmave, por Xhaxhai rrëfen se unë u detyrova dhe ja mora e ja dogja koleksionin, se mos mbete i mbrapa me mësime, nëse luante gjithë ditën me to, dhe Xhaxhai tregon se ai u bë shumë keq kur u dogjën, e vuajti shumë.
Ai ka nisur punën si aktor duke bërë shkollë në skenës, nuk bëri shkollë për aktrim. Ka bërë ca kurse përgatitore që bëheshin në kuadrë të shfaqjeve dhe aty zgjidheshin edhe rolet. Por më kujtohet që shkonin shpesh në teatr, jo vetëm për të parë, por edhe kur luanin orën kur mbaron të shfaqja që prisnin me mamin të kobori galerisë kombëtare. Ishin vitet 60-62. Në atë kohë i përgatite i protelon dhe ishte aq shumë i pasionuar sa studionte pjesë me orë të tëra në shtëpi. Ai sa unë kisha mësuar përmendësh të gjithë tekstin e Otellos, sepse dëgjoja atë përditë në shtëpi. Për vete s'ka menduar të bëhesh aktor, por poezia më tërhiqte dhe isha i vogël atëherë. Futesha nën tavolinë dhe recitoja monologët e Otellos. Unë futa të studioja për violoncel. Në 85 nuk kam qenë 28 vjeç. Babajnë e kisha për ditë në shtëpi dhe isha mësuar të shihja çdo gjë si normale, ose ashtu më dukej. Por kujtoj se në profesionin e aktorit, sidomos në atë kohë ku jetoi ai, kishte shumë më shumë rëndësi. Dhe kolegët e tij e vlerësonin shumë sepse ai ishte shumë pasionant dhe shumë këmbgulës. Shumë nga rolet që Majmëntuni ka bërë me shumë dëshirë, sepse kujtoj disa momente dhe duhet thënë, sepse nuk është ndonjë sekret i madh. Pati një periudhë depresive në vitet e fundit të jetës. Por ai luftonte fort të përqendrohej tek roli dhe ja dilte me sukses. Dhe ai luajti personazhe të larmishme. Madje ai arriti të luante edhe rolin e fshatarit, edhe pse në fshat nuk ishte qenë kurrë. Ndoshta edhe ai formim që kishte edhe muzikën, ishte një element plus ndihmës, siç më tregojnë artistët. Ishte shumë punëtor. Shumë nga rolet që Majmëntuni kam bërë edhe në periudha të vështira. Mendoj çfarë force e madhe i duhej të ekuilibronte mendjen dhe të realizonte personazhin. Pastaj erdhi vdekja e tij. Varianti zyrtar ishte se u rrëzua nga shkallët dhe u dëmtua në kokë. Natyrisht heti me pati, mund të kishte qenë edhe vetvrasje, por edhe të këmbgulesh se ka qenë e tillë, kjo nuk është e mirë. Në atë kohë vetvrasja ka qenë tabu dhe me që ishte një figurë vlerësuar, e lanë me variantin që u rrëzua. Unë kam arsye të dyshoj për vetvrasje, sepse e dija që vuante nga depresion. Nuk jam i sigurt nëse bëj mirë që i them këto gjëra. Edhe kolegët e tij që kanë njohur dhe kanë bashkëpunuar me të dinin sepse edhe në 72-shin ai kishte bërë një tentativë vetvrasje. U shtruan në spital duke u kuruar atje, sepse në shtyp nuk jepeshin këto gjëra atëherë, se shihi edhe dëmtim të imazhit dhe vetvrasja ishte një tabu, nuk gjykohej për mirë në komunizëm. Ndaj mua nuk më pëlqente të flisja për këtë temë. Baba im kishte shumë mik, Viktor Gjikna kishte shumë mik, kishte mik edhe Bujarlakun, edhe pse ishte natyrë pak rebele, e megjithatë rrinte shpesh me të. Me Viktor Gjikën kanë nënt filma shumë të mirë. Por ai nuk ishte natyrë që të kishte marrëdhënie të pasionuara miqësore. Kishte miqësi që i lidhte puna, korrekte, por nuk ishte miqësi shumë të ngushta. Ishte natyrë e tillë. Unë në pozicionin e të birit e di që kohët e fundit para se të vdiste ai vuante nga depresioni i madh, të cilin nuk mund të shpjegosh me shumë aspektet politikës. Nuk mund ta justifikosh depresionin me vendin ku jeton, sepse edhe shumë aktorë apo artistë të shquar në perëndim kanë bërë vetvrasje dhe nuk janë pak. E vërteta është ai ka qenë një kast aktorësh shumë të mirë dhe vetë atë çdo regjisor donte ta kishte në filmin e tij. Rolet e tij kur i shoh më krijojnë distancë nga ideja se ai ishte baba im. Dhe më duket shumë të veçanta. Ai më befason se si ka pasur mundësi që si rall aktor tjerë shqiptar të vinte me role kaq të pasura e me figura kryesore. Ja pra, kjo ishte shkurtimisht jeta e aktorit madh Sandër Proshi. Faleminderit.